Përshëndetje. Unë jam Jakup Agjiu, shajist i klubit Shohët Vitinja. Përndryshe jam profesor i kimis, momentalisht jam shef i kabinetit kryetarit të komunës Vitinjës. Edhe me dëshirë të madhe kam marrë sot në këtë emision me shumë këtë viktimë time të dashur, se asnjëherë s'më pranon që po më mundsha. Përndryshe kam një mjek shumë të mirë. Përshëndetje. Unë jam Ismet Ali Dema, vim nga qytetza e Pozharonit. Përndryshe jam punëtor i arsimit, një herë edhe antar i klubit Shohët Vitinja. Gjithashtu kem marrë në këtë lojë të shohët me bon promovimi sa më të madh për rinjen kosovare. Sukses. Pronë si i bordët lozi i pari, me një e 4. Aja që ka kishë mujtë me thonë për sportin, shohën e në komunën e Vitinjës, është ka fillu të jetë shumë i popularizuar. Këto e të regon fokti se aktualisht ne imbojmë dy turnire, dy memoriale në komunën e Vitinjës, bashkëpunim me Federatën e Shohët Kosovës. Gjithashtu, si vjetë një sukses të madhë kanë arritur në zonësat e shkollës mesme, në zonësave shkollës mesme, komunës Vitinjës, ku kanë zonë vendin e porë në shakë, dhe më dhonë janë kampion Kosovë për shkolla. Kështu që ka filluar masovizimi Shohët në Vitinjë. Për ma shumë për Sha, është ma i autorizum kryetari i klubit Shohët, Vitinja Ismet Ali Dema. Pas, si që tha dhe kolegu, Shohin komunën tonë ka fillu jashtëzakonisht të popularizohet, nga se fal komunës e veçanërisht kryetarit komunës, që është një sportist i madh, një adhurues i madh i sportit në përgjithësi, por edhe i Shohut, na i ka bë kushtet që të mirëmi në mënyrë sa më profesionale me Sha. Siç dihet, loja e Shohut është llogaritet si lojë inteligjente, do të thonë luajnë njerëzit me inteligjencë të lartë, dhe do kombinime do mundem, është e mundemshme normalisht. Mujna me thonë lirë se Shohën shkence e veçante dijes, në mërë një shkence e veçante dijes, pra ndaj edhe do të mja kushtu një rëndësit veçance, thjeshtë është ma e mirë se enigmatika. Për ato dhe shtetet e zhvillume kam fillu dhe të afusin si lëndë në përshkullat e tyre. Kjo mas shumë t'im vrejtë shtetet e bashkume të Amerikës, ku ata veç e kanë si lëndë. Të më dhonë dhe suksesi tyre si reprezentacion o shumë i malë tash për momentin. Të më dhonë jetë fuqia nëmër 3 për në të këtë mbut, përshkak se e kam bëgët mu. Unë mendoj që loja e Shohët edhe në Kosovë duhet të avansohet, sidomos në përshkolla, sidomos në përshkolla ku nxënësit është më mirë të orientohen në këtë lojë atraktive, se sot mirë me gjonat kota. Ja ku pa keni në komunin e se në farë, plogoni në farë, për sa. Si që dim të vitin e kaluën, klubi Shohët, për gjitha klubet e komunës Vitinjës, për Shohët, ka fitu Grontin me fundit bashkimit e Evropian, dhe më thonë për që ka qenë direkt kërkese komunës edhe kryetarit. Thank you.
Shqyrë që është para kamerave. Shqyrë që është para kamerave. Hungri. Se e di që... Oshtë e mirë që nga shahest këtu nuk e më shtynë me zveti, kush o me e mirë e fiton. Oshtë mirë me ta treguat ndodhijen, që më kanë ndodhë në atodin kërë këmë lufësha. Oshtë ata këmë tregu. Se di së më bëjtë të ohër nështë. Me njëve të më patë ndhirë me lufësha, si shahist i mirë. Edhe plët me burë atë, edhe fillova me lufësha të më ledhe në krejtë. Për mi shpinë, e janë njëse me lutë me figurat mija. Veq e më tërheqë, ti në zekë më kallë një cigare vetë, jo më ullë, veq këtë thanë erë të fitove. Shto që edhe ty që shto, jem su të në kalablak në vëtë me burë, atë më amorë ka një loj, e kështu para ka mija. Perspektiva është për të rritë, dhe kështu që unë të rojë sukses anë i vazhdo. Ka dhe revonshë e tjera në shakë. Po, pa gjithë që shtë, revonshë të tura. Falem dhe. Falem dhe. Thank you.